Ecco, avete qui. Ehi, Barba. Barba. Che no? Edhe pse e shtun, shkolla është e mbushur me nxënës, të cilët në gjuhën shqipe dhe maqedonase po ju recitojnë poezi kryeministrave Rama dhe Zaev. Fëmijët e fshatit të Pustecit morën edhe dhurata nga dy kryeministrat, të cilët vizituan këtë komunë në Prespë të vogël në juglindje të Shqipërisë, të banuar nga komuniteti maqedonas. Kryeministri Zaev tha se gjuha maqedonase përdoret lirshëm edhe në Shqipëri. Се надевам дека ќе се негова мајчиниот јазик, секако почитувајќи ги законите на Албанија, но мене ми е драго што можеме денеска со премиерот Рама да бидеме овде присутни, да видиме училиштото, да ги видиме локалните самоуправи овде, да поразговараме за проблемите со кои што се соочуваат и секако да продолжиме врската со матичната земја на нашинците кои што живеат овде во Пустец. Kryeministri Edi Rama tha se vizita në Pustec e komunitetit Maqedonas në Shqipëri është simbolike raporteve të mira ndërfqinësore në mes Maqedonisë dhe Shqipërisë. Takimi me këtë komunitet nuk është thjesht një vizitë simbolike, por është edhe një mënyrë për të treguar për të gjithë opinionet tona publike në Shqipëri dhe në Maqedoni, se sa shumë rëndësi ne japim kësaj bashkëtese dhe sa shumë e rëndësishme është që njësoj si këta fëmijë që i flasin mrekullisht të dyja gjuhët, edhe Shqipëria dhe Maqedonia, të komunikojnë mrekullisht me njëra tjetër. Kryeministrat të shoqëruar me ministrat të dy kabineteve qeveritare u pritën nga ushtruesi detyrës së kryetarit të komunës së Pustecit, pasi që kryetari Edmond Temelko gjendet në burg Shëpijak, i akuzuar nga autoritetet e drejtësisë së Maqedonisë për keqpërdorim të procesit zgjedhor në Maqedoni. Kjo vizitë erdhi një ditë pas mbledhjes së parë të përbashkët të dy qeverive të mbajtura në Pogradec.